Arsamedi, vllai vllai krenaria e Kosovës. Vllain e parë. Ik më dyftirshe. Ik ti zotim. Pak më sa me ta kthy Samedi krijen me ardhë dikush tjetër. Bravo, ti je vllaim, ti je krenaria e Kosovës. Duke qeshur me kompaninë, ç'a vllai? Unë s'merr me to. Po çfarë vllai ti? Po çfarë vllai Osameti deri që isha vllai unë, pyet gjithë banor. Osameti është person me rreth, as më qesh, as më bën iso, as më bën. Po ja, po ti ki kështu ç'a, po në kështu nuk të dhez. Jo veç ty, kërkuj heq. Bravo. Bravo Osamet. Ç'a është? Ç'a, jo veç ti, ç'a është? Kërkuj ti Osamet. Ha. Mos bën provokime. O vllai, më dalim Ukrainë. Do të thosë mina. Jo, po bëj një zgjidhje. Gjë gjë, vllai sot erdhi tjetri, vllai krenaria. Ko dhe shon krenaria, krenaria s'ka për vete, po jo më për ti. Ka vet letra çoj o vllai. Po jo, mora vesh mos u bosh, vetë ta vendosë, se ta vendosë e dimë se shkon ke rregull. Nuk ka për ta vendos. Tu demokracike ne nuk ka. As paqe tu s'ka, po hiç. Kush po vet? As paqe s'ka këtu, po hiç. Po ju spelon o vllai, pse valon o vllai? Spelon hiç. Demokraci s'ka, po aq ala më hiç. Do se do paqe, ti paqe. Po s'është respektuar në mëkon. E gjen s'u ket fjalë, paqe edhe paqe. Zë tjetër ti, çdo ditë me ket fjalë mirësh, paqe edhe paqe. Do ta zgjeni valonin, nuk keni për ta zgjedhur. Po valonin, na vendos. Ai do ta zgjidhë. Na vendos në mëna çdo ditë. Baba shtëpis do ta zgjidhë. Po na vendos në mëna. Po Florent. Po çokoladë. Edhe nona shtëpis po i marr rreth, pastron aty. Ik do të tradhos. Do pastrim se un xhiroj ty dhe këto tjerë për. Se xhiroj vetë, xhiroj ti. Ti vetë për pastrim. Xhiroj ti, xhiroj. Do të provojmë zonjush grupet që i ke lyft ti me dorë pranë. Jo, xhiroj vetë pjesën e kuzhinës edhe pastrimin. Po çfarë tjetër? Vetë xhiroj. Prandaj ato le. Hajde xhiroj kur të bëj dush. Rrjet të parë kur të bëj dush xhiroj. Ti e thonë edhe lë. Çaj ha. Ti e thonë zhgëllë. Gjeronti. Hajde. Nuk jaroni. Nuk jam vetë në dush, hajde gjeron. Edhe ki çka gjeron dush, kur të bëj dush. Ti mosh më sfidu me zvej, ti mosh më sfidu. Çaj halli. Çaj halli do të çaj ti. Ti e thonë edhe lë. Prandaj jeni bërë një kompani punë. O ti, nëse nuk kam unë këmo vetë ato. Unë këmë të fitu e gjatë. Prandaj një për një kompani, se janë femre lodhë në. Ti e lodhë, me e shpyrë, ti e lodhë, shumë e lodhë. Ka shumë, shumë. Shumë e lodhë. Griu natën, bëj planat, jem banjë. O, së bëj planet banjë. Bëj planet banjë. Bëj krejt për cilë, kjo planet, do vlodhë. Për cilë, për kjo është tipistik folës kjo. Po për të kishëm, se thash për Andrea në. Po për të ke gjithë. Për ke gjithë. Po ti, atë kjo thot me tendencë, kjo thot me tendencë, ka tendencë. Beson ti? Marrai, beson ti vetë se vendos baba ku donë të ndryshë, okay. Betuna në Allah, që me tendencë vetëm është shtinca është kjo. Betuna në Allah, në Allah betuna. Do ta zgjedhi vetë ai se s'ka demokraci këtu, janë grupim. E bas këtu s'ka pa. E ke lyp grupim, ti se ti me dolën klip ti me grupim, çu shkeli. Ti je grupim. Ti kush je? Kush ka lyp grupim? Griu, griu natën bëj planin mbaj. O, griu, unë nuk e di. Unë nuk e di planin. Unë kam të cipiloj. Po, do më marr me ju fa. Po, as bëri sot. Po, ti do të marr. Jas, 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 kundra një personi, ha, vllai, ha, këtë ke për gjithmonë. Po ti isha që më thaje vllai, sot kam thonë unë ti motrën. Po ti ke qesh gjithkohon më kur këto më hidhesh në kundra ti të kishe pak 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 dashuri dhe respekt. Çfarë dashuri? Për ti dashuri. Për ti dashuri. Për ti aty kur jam dashuri, kur hiç. Ti s'do ta kesh kur më mbështetjen time. O s'u duhet, s'u duhet. O s'u duhet. Sa kom lidh kur? Po sa kom lidh